Dini më saktë se çysh ka ndodhur, çfarë rrethana ka ndodhur vrasja, nëse e përmendet më herë që me shenjë se hym këtë temë. Ëh. Nga ne Geci, Fadel Geci, nga se jemi këtu i prej Gjermanisë, kur është formuar brigada, zhdohet në përboroj, vajni, ku i ka pos ata njës e vetë, ka shkuo dhe ka thonë, mësove shtani nuk që ke, se është e damshme për popullin, në mërë të Ibrahim Rugove, së është nuk e di, mësom, se nuk mundëm me qenë sonë, se jam asë kontesh... Që ashtu e në konë fjallët? Ashtu, me të propagandë është dollë. Po. Por, ishte interesimi i njerëzve, i popullit, që të rështohen në ushtrinë qendrore të Kosovës, edhe ka qenë brigada me suksesshme, se njoftime, se pregaditjet, se... Po, ka pos. E dime se... E dhe më thonë, lajmin të që e ki marë që është vra nga... Po, me thotë të drejtë, në në kur dhe gjëja se vishin, se dhe mas gratë, ja, kanë qenë shpavlozit e nejen, i kanë kërsenu burit e masi, edhe i thesha janë problematik, adi, kujdes, po, absolutisht, aji, se lufta nuk është për më vronë dërmjet vejti, e ka posë, unë vjekës shumë se nuk ka qenë fore i pregaditur që dhe të pësën nga branda. Nga njerëzit që shuan shqiptar. E kjo, dhe më thënë, lojmi që është vra nga shqiptar, ka ardhë nga personi që e ka pa, të aman, si ka ndodhur, apo... Dëgjë, sa të është edhe një i plagosë një fëmi. Se, kur asë njerës kanë folë, unë e di që nënës mis ju kanë kërcenu, që në rrasë e delë dëshmitare nuk kemi posë fare këtë fëmi, ma dje kumë dëgju këtë fundit që sinqerisht ta i ka metë shumë gjendje të keshë tronë, o zhajti, mësëm, më ka thonë që përdo me mbetë handicap, nuk e di, ka probleme shumë shëndetësore, se ka qenë 11 vjetë, nuk e di, moshën, shumë e ri. Duke o bortë me një traktor, edhe ata e kanë gjipën, e kanë qitë në rrugë, ja ka prej rrugën, edhe janë dollë pasaj, nuk e di, a i thotë, prej gjipët e prej veturës, po, si në basë përshkrimit të personave okullorë që kanë qenë vendgjarjeve, ka posë njës pas lisave, ka posë... Ati, një pritë, dhe më thonë një pritë, ka qenë në prej 25 veta, vashtë qysh të tjeret, qysh i kam informatat, se onë s'kam qenë, ndiko shtatë edhe ma shumë kanë qenë, apo ju ka dukë të tjerve, por... është plagusë, mi jo të esëll mu abetin, traktorit të ardhë dhe kanë qenë edhe është tajtë mi jo i brojës, që ka posë shpesher më kanë ardhë dhe në familje, ju lutëm mëse përmenë se rrasë, se kemi probleme me këta se janë problematik, frikuar njërës të dhe është. Pastaj, qka bënë t'ju pas kësa informate? Kam qenë gjendje në rëmë, me thotë të drejtën e kam përjetu në ekstrem keshë. Por e kam dëgju vojzën e djallin të shojtë edhe në atë moment, i kom përshafu, nuk e di, kam qenë. Eron, ndështëta me ndëgju si informat, kërë ndëgjën që brenda për brenda njerëzve të ti, ata nuk kanë që, vetëm dëgjë, se tashti, une e di, jam në një departament, ku ato e kam këtë skemen e invalidve dhe të familjeve të shmorve, të viktimave civilje këtë. Do të të këta të ashtë që shdinë me ndërkomtar, të ashtë janë, nuk e di që janë përfshi në luftën, në skemen e luftës e u shekes. Po, i ki 4 persona të në janë invalid të u shekes, me shenë se asë njës ka shenë asë në luftë, ma dje kam pengu luftën, edhe janë veteranë, e formu një të famë shumë brigatë, po ato janë që ishte pak ma madhore që nuk dutë. Ato ju përket institucioneve tjera, se me dollë një brigatë më formu pas ljufte, pas pa ekstufore, kjo është që dëtreshtë. Që dëtreshtë është, po me shenë se mu për më vjeket që e flasë, se këtu janë duhet diko shtetër të... Por edhe une me shenë se i përkasa ati institucioni, e ngrisonë që janë bërë shumë pa drejtësi, pa regullësi. Vetëm një e di që këta persona
Ka shumë gjona bile i thash vojzës, thash mami du me qitë edhe një sekreta ju, ty nuk të kënë. A di? Absolutisht tha nuk të kënë, ty le e dikush tjetër, se po të nxjerri krejt figurën e ti, do të thotë ndoshta edhe nuk ka dëshirë dikush se janë këndapue, janë rrope të jesh, nuk e stojnë fare njerëzve, po mirë është.